Përshëndetje miqtë e mi të dashur të emisionit të pasdites së Ditamani. Bashkë po e nisim edhe një sezon tjetër. Tashmë e dini edhe ju që jeni bërë pjesë e emisionit tonë, e dini që çdo ditë punën nga hëna në të premten, duke filluar nga ora 16, jemi së bashku duke trajtuar tema të ndryshme. Jemi pothuajse në muajin e fundit, në muajin në fund pra të shtatorit, edhe nuk ka se si të mos diskutojmë edhe për temën për shtatorin, muaj ndërgjegjësimit të kancerit të tiroideve. Me mua në studio bashk, pra, është doktoresha Venera Berisha Muaremi, interniste endokrinologe, ku do të na tregoj më shumë rreth kësaj sëmundje. Doktoresh, përshëndetje, mirë se kjo ardhë. Përshëndetje, mirë se ju gjej. Tash shtatori është muaj i ndërgjegjësimit të kancerit të tiroideve. Fillimisht një përmbledhje se çfarë janë tiroidet dhe cilë është funksioni i tyre në organizmin tonë. Faleminderit shumë për ftesën në emisionin tuaj. Kjo është pikrisht edhe qëllimi i këtij muaji për ndërgjegjësimin për kancerin e gjendrës tiroide, pra që të bëhet një ndërgjegjësim i mbar popullatës përmes medjave, përmes takimeve të ndryshme, përmes publikimeve që kanë të bëjnë me këtë problematikë. Gjendra tiroide është një organ endokrin, pra është gjendër që prodhon hormone dhe që gjendet në qafë, në një të tretën e poshtme të qafës për para. Është një organ i vogël, por që ka rol shumë të rëndësishëm për organizmin. Prodhon hormone të cilat e dirigjojnë metabolizmin e çdo qelize në trupin tonë. Pra, si të them, e dirigjon shpejtësin e se si të punon çdo qelize trupit. Duke e unisën nga kjo, na bën që të kuptojmë që çdo qelizë, çdo organ i trupit, pra, varet nga prodhimi i kësaj gjendre, i hormoneve të kësaj gjendre, dhe se ka ndikim në funksionimin e çdo organi. Duke nisë prej organeve vitale, pra rëndësinë mundemi me pa që çrregullimi i funksionit të gjendrës tiroide çrregullon edhe ritmin e zemrës, e çrregullon funksionimin e trurit, funksionimin e sistemit gastrointestinal e kështu edhe të gjitha organeve në trupin tonë. Pra edhe nëse kemi probleme me gjendrën tiroide dhe përditshmëria jonë është më e vështirë fakt që t'i kryejmë edhe obligimet tona ditore. Gjithsesi që vështërsohet, dhe zakonisht pacientët që kanë probleme të funksionit gjendrës tiroide vinë të referum të ne endokrinologët nga specialistët e lëmive tjera, për shkak se ato çrregullime të organeve tjera i bëjnë që me shku të mjeku, për shembull tahikardia ose shpejtimi punës zemrës se çon te kardiologu dhe ai e kupton që është pasojë e çrregullimit funksionit të gjendrës dhe orienton te endokrinologu. Pacientët të cilët me vite ndoshta trajtohen për depresion, shumë rastësisht me një kontroll të hormoneve të gjendrës tiroide e kuptojnë që ai depresion ka qenë për kohë gjatë si pasojë e mos funksionimit të gjendrës tiroide e kështu me radhë. Po, thuaj që gjendra tiroide vetëm trajtohen por nuk shërohen. Sa qëndron kjo? Varet me çfarë problematike kemi të bëjmë, sepse smundjet e gjendrës tiroide nuk janë vetëm një, janë të shumë llojshme. Dhe varësisht se cilën smundje kemi të bëjmë, ka smundje që janë të shërushme dhe që, do më thonë, vetëm një kohë në afat të caktuar kanë problemin, mjekohet edhe shërohet, mirë po ka smundje të tjera të cilat edhe janë kronike dhe janë për të rjetën. Do me thonë varet me cilën smundje të gjendrës kemi të bëjmë. Po, ne do të ndalemi të kësë mundja më e rëndë në fakt për kancerin e tiroideve, kur e shuajm që mundemi me mendun, do shta që janë ato simptomat e para që jemi duke u përbal me kancerin e tiroideve. Fatkeqësisht, pacientët me kancer të gjendrës tiroide gati në të gjitha rastet nuk kanë simptome. Në dhënë, kanceri gjendrës tiroide mundet që të mos jep fare simptoma. Të gjendra tiroide,
në ekzaminimin e parë të pacientit për ndonjë problematik të gjendrës tiroide, ne gjithnjë e bëjmë ultrazërin e gjendrës tiroide. Dhe me ultrazë vrehen ndryshimet e strukturës së gjendrës. Vrehen edhe noduset. Noduset janë ndryshime që i vrejmë ne me ultrazë, dhe të cilat pastaj shqyrtohen dhe domthon qëllimi i ekzaminimit të noduseve është që të përjashtojmë malignitetin të ato. Noduset janë shumë të shpeshta. Domethënë me palpim, me prekje të gjendrës tiroide nga jashtë diagnostikohen deri në 6% të pacientëve. Me ultrazë diagnostikohen deri në 35% të gjithë personave në popullat nëse bëjnë ndonjë ultrazë të gjendrës tiroide. Domethënë janë shumë të shpeshta në popullat noduset. Me autopsi të vdekurit, deri në 65% të tyre vrehet që kanë noduse. Por fatmirësisht, vetëm 4-6% 6.5% e këtyre noduseve janë malinje edhe janë kancere. Do me thonë, vetëm një numër i vogël i noduseve që i vrejmë, ndryshimeve të strukturës që i vrejmë në gjendrën tiroide, dalin që janë kancere, fatmirësisht që është shumë përqindje e vogël, dhe këto kancere pasta janë të lloj-llojshme. Do më thonë, ato forma të cilat janë më të shpeshtat, 90% të kancereve të gjendrës tiroide janë të formës papilare ose folikulare, të cilat në qoftë se diagnostikohen në kohë, trajtohen në kohë, mjekohen në kohë, edhe mjekimi dhe shërimi është i suksesshëm. Do 90% të gjithë kancereve të gjendrës tiroide. Doktorish, kur flasim për kohën, në fakt nëse veç sëmundja ose kanceri në gjendrën tiroide nuk shfaq simptoma, si t'ja bëjmë që t'jemi në hap me kohën me këtë sëmundje? Për këtë arsye edhe shoqata asociacionja apo shoqata e të mbijetuarve nga kanceri i gjendrës tiroide bën apel këtë vit që të bëhet ultrazëri i gjendrës tiroide mu për këtë që mundet që të jetë pa simptomatologji fare. Sa preferohet të bëhet brenda vitit? Sa ultrazëri? Nuk është që mundet të ndryshimi me qenë shumë i shpejt. Dhe për hormonet e gjendrës tiroide, ne rekomandojmë që të bëhen një herë në vit, të çdo person, për të pa funksionin e gjendrës tiroide. Dhe pse jo atëherë që të bëhet edhe ultrazëri i gjendrës dhe të shifet, sepse personi mundet me pas, individi mundet me pas kancerin e funksionin me pas trujton. Dhe më thonë, shpesh herë pacientet kur i pës, a e ke kontrolu gjendrën tiroide, kur më duket me sy që shanë do një lojndryshimi, thot, po i kom bë analizat. Analizat mundon me dalë mirë, që po prodhën gjendra mjaft hormone, mirë po ndryshimin struktur mundet me egzistu. Dhe për mu pa se është i dyshim të ajë ndryshim për kancer apo jo, si e para është ultrazëri. Metoda jo invazive, jo e kushtushme, edhe që nuk është e rrezikshme as për fëmi, as për pleq, as për shtatë zona, e që mundet me e bë atë dallimin e parë. Metodat diagnostike pastaj vazhdojnë edhe më tutje të tjerat. Mirë po e para që duhet të bëhet është ultrazëri i gjendrës tiroide. Pra me rëndësishëm është e preferueshme për gjitha moshat edhe nuk ka ndonjë efekt kundërindikator. Por, nëse është e preferueshme një herë, e rekomandueshme, në fakt një herë në vetë që ta bëjmë ultrazërin, ka rëndësi përveç moshës edhe nëse atakohemi me këtë sëmundje edhe gjenat? Në të shkaktari i kancerit gjendrës tiroide direkt nuk është se e di mirë, po janë faktorët të cilët janë të ndërlidhun me shfaqen. Edhe ajo, genetika ose historia familjare është një prej këtyre faktorëve. Gjithsesi që ata që kanë në familje histori të noduseve ose të
kancerit, gjendës tiroide, gjithsesi që duhet të përcillen. Tjetër faktor që është i ndërlidhur është gjinia. Femrat janë më të rrezikuara, edhe pse mund të shfaqet edhe te meshkujt, mirë po te femrat është më i shpesht. Tjetër faktor është mosha. Janë më të shpeshta te mosha mbi 40 vjeçare, edhe pse ka raste të rralla që janë edhe te fëmijët dhe te rrit. Do me thonë, këto janë disa faktor dhe faktor tjetër mjaft me rëndësi është edhe radioaktiviteti. Personat e nënshtruar rrezeve radioaktive, qoftë aksidentale, qoftë për shkaqe të trajtimit, të smundjeve të tjera që nevojitet rrezatimi, janë më të rrezikuar për këto ndryshime. Kosova, ka shumë pacient që përballen me kancerin e gjendrës tiroide? Nuk është që është përqindja më e madhe sa kemi vrejt se sa në vendet tjera të regionit, pa ajo që vrehet është se është më i shpesh gjithkan botë. Dhe më thonë, incidenca është në rritje. Pra është në rritje sipër. Është në rritje. Edhe këto janë shkaqet që e quaj në rritje. Po, ndoshta edhe mjekësia është duke u avancuar dhe besoj që këto... Fatmirësisht që thash që 90% të kancereve të gjendrës tiroide janë suksesshëm që mjekohen, në qëfë se diagnostikohen dhe trajtohen me ko. E që kemi të bëjnë edhe me tipet e kancere, babi? Kjo është, dhe më thonë, ajo e mira. Kanceri gjendrës tiroide është kanceri më i shpesh që kemi të bëjnë lamin tonë në endokrinologi, dhe po vrejmë që ka rritje, dhe për këtë arsye edhe këtë muj ju kemi përkushtu ma tepër. E kur jemi në këtë muj, pra, do doja shumë edhe nga ju që ta kemi një historik shkurtër, sa i përket muajit shtator, muaj ndërgjegjësimit të kancerit të gjendrës tiroide. Muaj i shtatorit, do më thënë si është fillu që të manifestohet prej shoqatës mbjetuarve prej kancerit të gjendrës tiroide. Në vitin 2000 ka qenë vetëm si java e kancerit të gjendrës tiroide dhe prej vitit 2003 është fillu që tër muaj të bëhet të ndërgjegjësimi. Është inicu pra prej vetë të mbjetuarve dhe vetë pacientve, por normal edhe ne që jemi mjek të kësaj lamie duhet me japë kontributin maksimal. Këto dy vitet e fundit kuptohet që pandemia, gjitha ato manifestimet fizike që është dash takimet i ka kufizu, mirë po sa mundemi me këtë anën virtuale të jemi në hapë dhe të bëjmë detyren tonë. Besoj që dhe gjatë këti muaj keni qenë aktive në anën virtuale, si që të cekët edhe ju, sidomos dhe gjatë kohës ku po përballemi me COVID-19, sidomos me variantin Delta. Si është gjendja pacientëve që nështë ajo i monitoroni gjendjen e tyre, nëse kanë kaluar COVID-19 ose janë përballur me COVID-e që janë të diagnostifikuar me kancerin e tiroideve? Ke vrejt ndo një ndryshim ose diçka? Nuk është vrejt që kanë pas vështërsimet të mdoja se sa të tjeret. Më tepër kemi pas vështërsi sa i përkes lamis endokrinologike, më tepër kemi pas vështërsi të pacientët me çrregullime metabolike edhe me diabet, se sa me pacientët që kanë çrregullime të gjendrës tiroide. Po, doktorisht, flasi pak për tipet e kancereve në qendrën tiroide. Si që përmenda dhe më herët, prej kancereve të gjendrës tiroide, 90% pra janë të kancerit papilarë dhe folikularë, të cilë dhe fatmirësisht që është kjo përqindje, përshkak se janë të formës t'il që mund të trajtohen edhe të mjekohen me sukses. Përderisa forma medullare dhe forma anaplastike janë në përqindje shumë të vogël, dikun 2-4% janë kanceret medullare, ndërsa 1-2% anaplastik, që është forma ma agresive edhe ku suksesi nuk mungon. Dhe 1% tepër e vogël janë kanceret metastatike që vinë nga organet të tjera. Pra, përqindja ma e madhe janë ata që kemi sukses në trajtim. Kjo është lajmi mi në fakt, që besoj që me kalimin e kohës dhe viteve të kemi avancime edhe më shumë në fushën e mjekësis. Sa i përket trajtimet të kësaj sëmundje? Edhe kjo më varet nga tipi i kancerit që diagnostikohet.
Ne së pari për diagnostikim që e përmenda ultrazërin, përveç ultrazërit duhen të bëhen edhe analizat e funksionit gjandrës tiroide të personi që dyshohet që ka kancerin, pastaj bëhen edhe tumor markerët, të gjitha këto pra përmes gjakut, mirë po bëhet edhe sintigrafia e gjendrës tiroide që na tregon në formë të imazhit përthithjen e jodit në gjendrën tiroide, pra një farë pasqyre për funksionin e ati nodusi që është i dyshimt për kancer, dhe bëhet biopsia ose fine needle aspiration biopsi e udhëhequr nën ultrazë. Pra përmes ultrazërit bëhet edhe funksioni i ati nodusi që na duket që është i dyshimt për kancer. Dhe pas këtyre ekzaminimeve, përcaktohet se ai nodus a është i dyshimt, a është ndë një form e kancerit, apo me dyshim të madh për kancer, për të vendos endokrinologu sa duhet që të operohet. Në atë moment kur vendoset për largimin, atëherë nga kirurgu, bëhet operimi dhe ajo pjesë e larguar e dyshimt për kancer dërgohet e patologu për ekzaminim histopatologjik ku shihet saktë se cila formë e karcinomës është në pytje. Dhe aty më pastaj bëhet ndarja se qka matutje duhet me vazhdu në trajtim. Të gjithë këta pacient, përshka këtë faktit që largohet një piesë e madhe ose gati në disa raste dhe tërë gjendra tiroide, matutje duhet që të bëhet zëvendësimi i këtyre hormoneve, pra hormonet pa të cilat thash më herët që nuk mundet të funksionon asë një qelize, asë një organi trupit, duhet që të zëvendësohen dhe miren përmes tabletave. A ka hormone specifike? Do më thonë miret në hormonet që i prodhon gjendra tiroide, miret në formë të tabletës dhe duhet të miret për tërë jetën. Mirë po se çka matutja duhet që të vazhdohet me trajtim, me rezatim, apo çfarë trajtimi matutje, apo përfundon aty trajtimi i kancerit, kretë mbarët se çka gjindet në ekzaminimin histopatologjik. Sa luajnë rol edhe ushqime gjatë kohës së trajtimit, po ndoshta edhe të parandalimit? Nuk është se duke pas parasysh që thash më herët qka janë faktorët që ndikojnë në shfaqje, janë edhe gjana që nuk mundemi mi ndiku, dhe më thë nuk mundemi mi parandalu. Nuk është se në ushqim mundemi me thonë kjo apo ajo ndikon në parandalimin, ajo qka mundemi me bë është që të luftojmë në ndërgjegjësim të popullatës për diagnostikim të hershëm. Kjo është ajo më shumti që mundemi me kontribuar. Do të thonë, në kuadër të kësaj mundemi edhe ta parandalojmë, po ka diçka tjetër që mundet me parandalu, për shembull, personi këtë kancer? Vetëm që të kemi një jetë të shëndetshme, dhe kjo si gjandër thashë që është mjaft e ndihshme ndaj radioaktivitetit, rrezatimit, sigurisht se të gjitha këto faktor të ndotjes ambientit, si kurse në çdo organ kanë më ndiku edhe në gjandrën tiroide, po nuk është se specifikisht ndikojnë në këta përketësim. Mundohemi të bëjmë jetë sa më të shëndetshme, kontrollat rregullta, të rrim shëndetit gati. Po, doktorish, ka pacienta ose ndodh me pacientët që e trajton, thak, kancerin e gjendrës tiroide, po pas disa vitash rikthehet përsëri? Kanceri i gjendrës tiroide në 30% rasteve din që të përsëritet. Dhe më thonë edhe kjo është diçka që të gjithë personat që kanë pas, është diagnostiku, është mjeku me sukses, duhen që të kenë kontrolat regullta përshkak se 30% rasteve kemi përsëritje të ti. Edhe të cilët persona specifikisht ka mosh, gjinia femrore, thonë që është? Do më thonë, në përgjithsi, mosha, gjinia femrore është ma e rrezikume, mosha mbi 40 vjeqarë dhe ata që kanë në familje, ata që janë të, do më thonë, thashë që i nështrohen rrezatimeve ose ekspozimeve radioaktive, por në përgjithësit, ata që kanë pas ndë njëherë kancer duhen të jenë në përcjellje.
Sidomos kur kemi probleme qendra tiroide e cekët edhe jo në fillim që personi vuan një farë lloj depresioni edhe ndoshta i vështirëson përditshmërin. Gjatë kohës së trajtimit duhet punoj i pacienti në fakt edhe me ndonjë psikolog apo mjafton vetëm trajtimi endokrin? Sa i përket çrregullimit të funksionit të gjendrës tiroide, jo pacientët me kancer, por ata që kanë hipotiroidizëm, kur gjendra tiroide nuk prodhon mjaftueshëm hormonet e veta, atëherë ngadalsohen gjitha funksionet. E të ata dhe është një prej shenjave klinike është edhe janë më depresiv dhe janë më të ngadalsuar. Përderisa në të kundërtën, kur gjendra tiroide prodhon më tepër se sa që i nevojitet organizmit, kemi hipertiroidizëm, ata kanë të kundërtën, ata janë më nervoz, nuk i zë gjumi, djersitën, të ankohën durët, i kanë të laguna prej djersës, dhe më thënë e kanë një pasqyrë klinike të kundërt me këta të hipotiroidizmit. Por nuk unë thash që personat që kanë kancer të gjendrës tiroide mundën të kenë asnjënën lloj të çrregullimit të funksionit. Mundën që të kenë funksionin e gjendrës të rujtur, të prodhon atësa i nevojitet organizmit, pra atë edhe nuk kanë simptomatologji, por zhvillohet kanceri. Është pak e rrezikshme në fakt kur nuk e dim se çfarë po do brenda neve dhe duhet të ndërgjecohemi ashtu siç thatë edhe jo, por ndryshe nuk mund ta kuptojmë që po përballemi me këtë sëmundje. Doktorish, kemi ndoshta sëmundje që shfaqen edhe me kalimin e stinëve. Ndonjë sëmundje është më e përhapur në vjeshtë, disa të tjera gjatë kohës së pranverës edhe verës. Në këtë rast ndahen ndoshta edhe në këtë pjesë apo nuk ka ndarje? Jo. Nuk është se të gjendra tiroide ndikon stina e vitit, nuk kemi. Nuk e kemi. Okej, cili i kishme qenë porosia juaj, mesazhi juaj për muajin shtator, muajin ndërgjecimit të kancerit të gjendrës tiroide? Po besoj që nga krejt biseda jon, kush na ka përcjellë dhe ka ardhë në përfundim që nevojitet një vetëdijsim që shëndetin ose mirëqenjen e gjendrës tiroide duhet ju besojmë profesionistëve, në këtë rast endokrinologëve, për shkak se nuk është diçka që mundet të dim vetë sa e kemi apo se kemi këtë problematikë, por duhet profesionisti përmes metodave diagnostike bashkohore që të diagnostikon. Po, doktorishën, falenderoj shumë për kohën, për kundër punës intenzive që e keni në fakte dhe sidomos gjatë kësaj periudhe COVID-19, unë falenderoj shumë që bashkë përshikues tonë ndave disa informacione që është e nevojshme dim për diçka që nuk mund t'i shohim simptomat edhe t'jemi të gatshëm për shëndetin tonë. Ishte knatësi të jem në emisionin tuaj dhe është minimumi që mund të kontriboj në këtë muaj. Faleminderit shumë. Miqtë mi të dashur, pra në studio patëm doktoreshën Venera Berisha Muaremi, interniste endokrinologe, ku diskutuam për sëmundjen e kancerit të tiroideve, pikërisht në muajin shtator, muajin ndërgjecimit të kancerit të tiroideve. Tashmë do të mbesim pikërisht tek rubrika e shëndetësisë. Kemi përgatitur një material që flet për aktivitetet fizike, një material tjetër që flet për rëndësinë e konsumimit të frutës së shekës, edhe për konsumimin e arrave dhe kthehemi për